të fillu prej presidentës zonës Osmanit, i shkrye parlamentare, kryeministri i vendit, vazhdimisht i kanë friksu me një farforme dhe rinin, duke dhënë deklarata të pamatura, se Kosova është rrethu nga forcat e Serbisë edhe pritet çdo moment me sulmu. Unë mund me siguru krejt rinin e Kosovës që Serbia nuk do të ketë asnjë lloj kapaciteti kurrë më me rreziku fizikisht qenien tonë. Të marrë parasysh që shumë të ri, masivisht themi, po largohen nga Kosova. Çka mendoni që është tu e shkaktu? As pari mendoj që fajtor për largimin e të rive është edhe krijimi i pasigurisë nga liderët e vendit, kryesisht ish liderët të cilët e kanë udhëhequr qeverinë e Kosovës këto 5 vite. Ju kujtohet që të fillu prej presidentës zonës Osmanit, i shkrye parlamentare, kryeministri i vendit, vazhdimisht i kanë friksu me një farforme dhe rinin, po edhe investitorët e huaj, duke dhënë deklarata të pamatura, se Kosova është rrethu nga forcat e Serbisë edhe pritet çdo moment me sulmu, edhe kanë kriju një lloj pasigurie dhe paqartësie. Kjo nuk i shkakton vetëm dëm psikologjik edhe rinisë tonë, po kryesisht e dëmton edhe imazhin tonë në arenën ndërkombëtare, duke i friksu investitorët potencial për me investu kapitalin e tyre këtu. Leadershipi i Kosovës duhet me përçu mesazh të qartë se Kosova është liru në 99 falë ushtrisë shërimtare të Kosovës edhe partnerëve tonë aleatëve të NATO-s, edhe unë mund me siguru krejt rinin e Kosovës që Serbia nuk do të ketë asnjë lloj kapaciteti kurrë më me rreziku fizikisht qenien tonë, edhe i kisha lutur krejt që me qëndru këtu, me fillu, me u zhvillu bashk, edhe me ndërtu vendin e tyre, sepse ata që kanë shku, sidomos në kohën e liberalizimit, e kanë pasur që pavarësisht bindjeve tyre që mundën me bëu një jetë më të mirë në vendin e huaj, asnjëherë nuk mundën me gjetë peshën e vet atje sikurse mund me gjetë në Kosovë. Personalisht, me cilin prioritet keni më marrë ose me cilin problem të qytetarëve posa të zgjedhni deputet? Do të fokusohena kryesisht te zhvillimi ekonomik dhe te siguria, ashtu siç e thash, sepse pa këto dyja nuk mund të kemi edhe jetë normale në Kosovë. Imagjinoni një vend ku nuk ka siguri, sigurisht që nuk do të ketë edhe zhvillim ekonomik, sepse njerëzit, siç e thash më herët, edhe friksohen me investu kapitalin e tyre, friksohen për jetët e tyre, friksohen për pronat e tyre, për familjet e tyre, edhe kjo krijon pasiguri edhe sociale edhe ekonomike në vendin tonë. Do të mundona fuqishëm që me fillu me ndërtu një politikë bërje institucionale serioze, e cila i jep shpresë rinisë edhe njerëzve tonë që me qëndru në vendin e tyre, por njëkohësisht tu e përmirësu këtë pjesë, me përmirësu edhe imazhin tonë në arenën ndërkombëtare, në mënyrë që me fillu edhe me i përthithë edhe investimet e mëdha të investitorëve të mëdhenj nga perëndimi kryesisht.